Tash jam duke shku te Lili pas Qamil, i cili mbjall fidanet specve. Lili pas speca çka ki me shit? Domate, lakra, Gjitha. Po janë 10 ditë po. Po, ani ta, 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 Domatet, specet janë ta po. shikojmë, ta shikojmë. Ta shikojmë Lili. Po, a drekës është sa hungra drek. Ja, këto vijet tash Edhe vijet na ke pështuar. jo të komunës janë, jo të mijet si heri, po. U, kom bo- Angazhimi yt. Po, kom bo kërkes. Mashallah, Lil, gjenete pas ke bo. Speci gjata, ha? Çfarë lloji ky Lil? Blanketa. Për kajt vjen ky? Si për të quality. Te pa ca gjevdet e kena marrë. Superior thirë. Shumë fare mirë. E, Sumbor ki, Sëmbor. specat ajvarit ki. Ky speci gjatë, që Speci kjo gjatë. sëmbor, Sumbor, po. edhe që ky sëmbor, Edhe ky sumbor. që ata dyja janë tajvarit. Të ajvarit, ha? Speci kuq, speci ajvarit. Qysh peshet fidanin, Lil? 5 centi. 5 cent fidani. Vjetë është për me kulli. Që, 5 cent e kini fidanin. Hajde numrin e telefonit shqiptoje. 045 045 419 419 149. 149. Shumë i Shumë shëndosh kvalitet. nga. Vesh suksese. Kvalitet. Sepse zakonisht këtë mjallin dikuna i dështon rasadi, dikush Si vjetë me kulli. nuk mjall vet, edhe muni marrë te Lili mu furnizu këtu. Po muni me blej edhe te Saliu në krushët e Agrovali, edhe te Beka, ata zakonisht me mjallin me to tjetër, me tasa, ky i ka kështu, Kjo speci gjatë. speci gjatë. Edhe ky është noshqe nga Lili. Vesh suksese. Ah, më do këtë edhe e kremi, më ka thirë, po ka mja majt mas pare unë. Më ka thirë Loriki Hoqës, pulët mja qitë në shtunën i shet. Tjetri anej, tjetri anej, kënej punë fshat. Po bëhet mirë, bëhet, edhe lakrët, a? Këto paskën ku, Po, po. Edhe janë një javë. edhe një javë. Vesh suksese Lila, hecim. Mua kena. Ha? Ah, kumla që. Me i kos ka pas shans të më pjek. Që e mosët. Kjo rruga Dalibera. është pastrue. Kjo rrugë shtëpia dhe për të kompleksi shtëpia muzeu Ukshin Hotit. është rruga Bekim Gashi, vazhdon Dalibera, Buhet Nalli, toponimi vjetër. Nesër është dita shkollës, mos harroni me ardhë. Pritja mysafirëve është në ora 9. Në ora 10 fillon festa 100 vjetori i shkollës veç jem të rregullue.